Farle, za nove sehe na papriki. Mislim da se sećam da je šiu sa kferave. Ne vjerujem ni bojim se da je bilo ti meni. Kferave. Se prvi put ja što vidim na pelu da je dvije hembi. Sa dvije hembi. Dvije hembi ti nam bit me jasno to ore da me nam ne vjerujem to. Të radion nga studion. Të radion. Në 2011 të kam zirë njëzën në fadro. Qa të? Kam zirë më kohë fadro, më si ka që më njënë këmë në fadro, në në familë, në pasur në dek, në në vetë për shpijet të mërë. Nga ku pëshove bardhali, deri të këto shpijet, ne kemi gërmuar dhe gjumë është zirruar. Dhe kene ka për tërheqjen e lumës, shumë shpejt. Alon, prihja nuk do. Në kupton? Jam dhe 8 mujë punë, për unë besoj që kjo dimër nuk ju kap. A i panik. Në rrugullohet. Po pakëm si ka zirësh. Do zirohet. Sa në kalu në prejnë, të kene. Falem në derit shumë.